Pse jeta ime me sjell shira të rëmbyeshëm, andralla, kapitje. Ti e di sa kam gjakim për diellin, dritën e diturin. Nga dit, gjakoj që të mos ndare drita në kull, fylli bareut, të mos shterën krojet. Pse jeta ime me zërit, që fjallën të them pa peshuar, njëri i daldisur. Bëshdila hoqa sa munda, nuk e mbyta gjarprin, krimbin, as folie grezës është nuk prisha. Parën në fund bukëndorës, nuk e kesha zakon të lesë sofrën. Në shastisje kohë, e desha artin, të bukurën